Prindër të dy fëmijëve. Ky është çifti që u gjetën të vdekur në Francë. Ky është çifti nga Korça që u gjeti vdekur në shtëpinë e tyre në Brest të Francës të njëjtën. Alarmi u dha rreth orës 16:30 kur një banor i lagjes, forcat e rendit gjetën trupat e çiftit shqiptar Andon Janaçi, 36 vjeç dhe Anjeza Zeneli, 30 vjeçe, si edhe një pushkë gjahu pranë tyre. Sipas raportimeve, hetuesit po e shqyrtojnë ngjarjen si një vrasje të gruas e ndjekur nga vetvrasja e të dyshuarit. Çifti ishin prindër të dy fëmijëve. Njëri prej tyre nuk ishte kthyer ende në shtëpi pas të shtënave, ndërsa fëmia më i vogël ndodhej në shkollë në momentin kur ndodhi tragjedia.